po pe pra është loja që e kemi me rad. Zgjedhni kutijat. Ronida është afru tek kutia e portokall. Medina aty troa kutia e kaltërt. A e dini këtë rregullat e kësaj loje? Ose a e dini si shkon kjo lojë? Nuk duhet ta shikojmë se çfarë lëngu është. Edhe nuk nuk mund ta vërejmë shijen derisa ne ta pim. Atëherë ja u kemi fut pra në këto gota të cilat nuk vrehen, edhe mandej i keni dy shanca me tregu se çka po mendoni që është pia brenda. Në momentin që e qëllon njëra e nuk e qëllon tjetra e fiton dhuratën, mirë po nëse dy atë qëlloni se çka keni në pjet, e kemi edhe kutin e tret, ku pra është lëngu i njejt, edhe dy atë keni në të njëtën ku me e pi edhe me qëllu. Mirë po, po fillojmë pra njëherë me Medina, e cila në gotën e saj e ka një pije, që të shohim apo e qëllon se çka ka brenda. Merë kërkoje. Dy mundësi i ki. Ndoko që është pjeshk. Pjeshk është, bravo, të lund. Hajde, Ronida, kërkoje ti këto atë dytën. Morte vitamin? Jo, edhe një shance ke. Është një frut diçka. Po të ndihmoj pak. Boronic. Boronic, bravo, të lumë, boronic është. Shkojmë pra te tjetra, pasi dy atë keni qëllu se cila është pia. Pritni pak, unë ju të regoj ku me pi, marrë edhe ti Medina. Dy atë pinit njëjtën ku, edhe mandej me një herë të regoni pra cila është pia. Tregoni sa ma shumë të t'ju bjenë mendë, sepse këtu pra nuk ka limit pasi që jeni dy atë njëtë në ku. Afroni, 3, 2, 1, shia jeni. Japni ideja, japni. Portokall? Jo. Japni ide, qka do? Ronida? Nuk ka limit, tregoni qka pja u merë mendja. Ashtë të vështira? Morte vitamin? Jo. Qëka pjoj duke? Ndi qëka me fruta. Po, me fruta? Qëka është? Êshtë një frut. Që e hajmë shpesh. Që duhet? Molla. Molla, bravo! Qësh është ajë thënja? Një mollë në dit e mbonë doktorin darkë. Qësh të thëtë është prihja? A hani molla ju? Po. Po, bravo, që ashtë duhet me ngër molla sa ma shpesh. Shpesh, Ronida, urime e ke fitu dhuratën e fundit për sët. Është durata nga Kinemaja Cineplex. A të pëlqenë me shqyqu filma? Po. Cilat filmat pëlqenë? Hotel Transilvania. Po.